Më mërmeni që atërë më ka qenë më nivel organizimi në nivele familjore. Ne kemi qenë 42 antarë kur imi ndo, po 20 shpijes ka qenë e mëj madhe, në formë mbromi imi taku gjithë, ma shkujtë ndodhë aty, se ndodhë kemi nejtë, edhe e nëcaktu detyrë, shdo kush e ka ditë detyrën ku ka me shku. Pra ndoj mendoj që ka qenë një organizimi nivele shumë më të lasë se sëtë. Sot as nuk të leqës të bunë, po asë bisedojnë shka dhe dojnë me bërë nesër. Po e që kam të është problemi tjetër se kretë gotë i ndomë, atë e në konë bakësi familjore, të është në ndiku 50 vesh moshme i mikon që i mikon të krojë i punës. Odat në të kaluarën kam pasur një rol aktiv për mbajtjën gjallë të traditave shqiptare. Të tila kanë qenë edhe odat në fshatin Astrazup të Malishevës. Rahim Morina, nga ky fshat thot se odat në të kaluarën kanë qenë mikprice me javë dhe të musafirve të ndryshëm. Dërsa sot, gjërat kanë ndryshuar. Po, atë rota ka lut, ati rolin një shkollë, pa thëmë për shkollët shumë më të hershme. Dhe me tha, historia është kultivu dhe është tru për mes odës, për mes këngës. Oda ka qenë një objekt ku janë organizu nejet, dasmat dhe gjitha manifestimet tjera. Edhe do të të në të kohë të maheshme, gjithmonë moshkujt ka nejt në odë, ndërsa femrët ka nejt në shtepi. Ka qenë ndomë, shtu. Dhe Oda e ka kry qatë rol, e ka pas qatë rol. Po më në kujtu se dhe një bona gote 60 vite, më kujtu se më sa vjetë në dhe me javë ke nejtu. Përveç që ke nejtë aty ku ka shkuar, këta një kanarë dhe kujshie i kanë marë herë në drejke, herë në darke, ka pas rrasë dhe me një javë të tërë ke nejtu. Ashtu ka qenë jetë ati, jetë organizume, përshkak se konsiderojë dhe vlerësoj që atëherë nuk ka pas grubet, nuk ka pas sukur sot përshamë kafiqe ose kutadionë që kanë mund me kalu kohën, po kryesisht atëherë kohën e kanë kalu duke shku musafirë dikon. E aty e në taku njerës, aty kanë bisedu, aty kanë shkëmbi mendimet ndryshme. Më dhe ka qenë një formë, një vend ku jenë debatu gjitha gjerët. Kanë evolu senet, jetë është më dinamike sot. Pra ndaj njës kanë obligime, kanë dytyra, atëherë a ka qenë papunësi e madhe, kërkurë këti nuk ka kanë punë. Gjithin kanë punu me bujtësi dhe ka pas kohë hapsirë më tepër me qëndru në ashtë dhe një javë dhe 2-3 gjithë. Ndërsa sot është jetë shumë më dinamike, njës që kanë obligime, kanë dytyra dhe e kërë nga qërbim për shka shkojnë edhe këta jenë për shtepit e tyru ose shkojnë dikon ku ka obligime dhe ditore edhe kështu. Më thoralisht, unë nuk mendoj që ka humbaj e dashurije në mes njerëzve, po kua ka qenë më tepër, ka pas hapsirë më tepër, dhe sot djemë të risët kanë obligime, një pjesë është në gërbete, kështu më radhë, nuk është që është e dashnijës. Pak ndashta, zdoherë ka qenë që quëtë popullaj, hasreti, gjelozia, po jo në atë shkallë, sot që të bëjnë ndryshime, është më mes kohës vjetër dhe kohës tashmë. Mirë po si pas ti jeta ka qenë më vështirë, pas i koha ka qenë më primitive. Nëse bëm një krasim, kohën e më heshme dhe tash, kam ndryshu thelbësisht. Ne e tëre kryesisht kemi morë me bujtësi. I vetëmi bërim ka qenë bujtësia, nuk ka pas tjura tjera. Në më thokë, atëherë është jetu vetëm me bujtësi dhe blektëri. Çdo shit blerje, dasma, gjitha manifestimet janë realizuar përmes kësaj veprimtarie. Do të thonë nuk ka ekzistuar grubeti. Ndërsa sa i përket atëherë kohës rinore, më vërtet se të ka ndryshime të mëdha më atëherë. Ne kryesisht jemi marrë me punë bujqësisë, edhe gjatë kohës shkollimit jemi shkuar, ndërsa pas shkollimit i me morë me bujtësi, kena për nuk pujtë bujtësie. Ndërsa sot të rritë, unë është shumë pak bojnë punë bujtësie, me qenë se kjo bërëm të i gati është shumë gati në fratin tonë është shumë. Kolla fillore ka qenë 4 vjeqare në fratë, pas taj kemi shku në Dragobi, 8 vjeqare, dhe pas taj 2 vite i kena kryin Malishev, si paralelë ndore shkollës Rami Sadiku në Ravec. Nga sa vitin e 34 i kemi përfundu në Raves, atër simsim i orientu. Pas taj kam vazhdu me shkollën e lartë dhe me fakultetin e edukimit.
Rahimi na tregon edhe për martesat. Teksa thot se dasmat atëherë kanë qenë më të vogla pasi kushtet ekonomike kanë qenë të dobëta. Po me thonë realisht atëherë për para krejt me mësit janë feju. Krejt ka shku fejesa për mes mësitve. Bilim muj me thot që ko gjithë do punë akodhe me qumë citin, me lute, me apashkane, aspashkane, besa dhe një shumë por, parove, mi afulle, me shkuve, ka posë. Me thonë, ka qenë një brafë me të njënë këtë drejtim. Belim, me sa më pujtuot edhe di që theshën atërë plesht, theshën i ka hongë edhe hupë, se i ka morë edhe jashtë pësit një, së pare 2-3 mjerëve me janë o qikën. Po, ka qenë një ku shumë maron. Atërë thash fejes a shku gjithmonë për mes pësitve. Po, po një punë më mërë mendje ka qenë më nivel. Pse ka qenë më nivel? Për shkak se kur ja ka liu dikujt vajzën, ka pyt ku gja shumë për familje, për vajzën e ndërsa sot po fejuan vetë. As nuk i pyet ku ne ka baba, as nana, ku ne ka dojë, as çfarë të kaluam me kohas. Dhe po më duket që sot problemet po dalin më të mëdha se sa atëherë. Ka, ju ka besu mësitit më tepër, po edhe më thonë realisht e kanë njohë pak, dhe i dikuaj kur e ka qenë mësit edhe e kanë njohë paraprakisht. Se atëherë gotit që edhe familjarët, pasë niku ja ka më pasë niku dhe ke formë, ka shku më tepër. Dhe filoni ishtë njëri njohër, familjarë dhe tani ka shku ja ka li vazën. Ndërsa sot më thara lisht, veç kur ndë gjënë ka zonë, ose pezonë vetë, pezonë vetë, përshënë vetë. Dhe ose në qërështë të një dio limitës se ka posë të morën prej asaj familje ku ka mune dhe sot bashurët në time. Dhe kështu që e kemi pa njënë tjetër, para pra kështë kemi njohë. Dhe të një kemi qënë pësit edhe në këtë forma krypuna. Dhe me thonë ka qërë pëjtush Maria Dupolvi. Këtë dasme dhe tërë jenë konë shumë matë leta, ma pak kushtushme, përshka kësi jenë organizu në otë, të i ka thirë mjestë kush ka pasë. Ndërsa sot jenë shumë matë kushtushme në për restorante, në për edhe jetë sa dush pak, me thonë leshtë edhe shumë është ma rëndështë, përshka kësi shumë po kushtë. Atëherë ka qenë shumë më letë. Jënë organizu një ditë dy. Kohën time kërë më ato ka qenë dy ditë, nata dhe dita dasë, përse ndërsa shumë më herët kam dëgju dhe dita hanë, e kanë vazhdu, e kanë orë ditën e premte, ka vazhdu 4-5 ditë. Ndërsa unë kërë më ato ka qenë dy ditë. Nata dasë, përse dhe dita dasë. Ka ndryshu senet, mos kam pësit, vetë për gjonë, vetë për martohet, pas taj problemet, pa dollu pak më të maja, pa kanë të lëshër më të maja dhe edhe ndarjet jenë më theksove. Po atër bësa nuk ka gozu dhe letë me lëshu. Ka të ushdosh me poshë një arsyje të fort me lëshu gruën. Ndërsa sot fit për pikë që i vjelëshën. Qa më nënë që për ndikon, a është një gjelozi? Jo, për nuk ku puna e gjelozis, po mërmenja pak është kanë mos marveshën me zvetin, është për një problem shumë vogël, vjetë dhe të një ndarje. Atëherë unë tash kënë këtë dy arsye për me lëshu gruën, s'ki për arsye tjere s'ki këtë zu me lëshu, për shkak si ki posë pasoja mrapa. Sot hes me tonë ashtë atë dy vite dhe pa martu ndohet me to. Kajtë ato e problemet, konfliktin mes partnerve. Si pas ti, në të kaluar në gratë nuk e kanë pasur vendin që kanë merituar në familje. Mirë po, gjithmonë janë kujdesur për të gjithantarët e familjes. Ndërsa sot, sa po martohen, gratë po kërkojnë të ndahen nga familje e burrit. Në kush bërë ma mirë, qysh mund tjetë ma mirë kurse baba nona ka rritë. I ka kryrë kushte për shkollën, për gjithë ato. Ta shaj du të me kynë, ja ka një bëshën të ajtynë. E që të bëshë, ajtë du të me la. E du të me mëndu dhe ajtë në aspektin tjetër që ajtë ka më plak njësër. Pra ndaj, kjo vjen kjo silët. Oshtë t'i ki obligim dhe i prende, prindin duhet me kështë. Nese e bom një krasem, adin, unë po marrë një kohë një periuse dhe unë t'ashtë i vona 60 vite, atëherë as ka pas banjo, as ka pas maqinë t'lamjes, as t'enve, as ujë nuk e këna pas është dosh me shku me nëzirë ujë, me shku krejtë ato obligimi e kry me kra. Sot janë të gjitha, po pak nësi janë shumë ma modhe. Bilim, edhe përhom edhe smundit jenë ma shpeshta se sa atëherë. Nona tona kur nuk jenë smundit. Kënë punë në natën e ditër, kanë do në fushë. Sot grotole i kanë gjitha dhe nonë tjetër kanë probleme shumë më të moja shëndetësore.
Ne vam, nuk e di, është një paknasi shumë ma ma se sot. Po, dhe një qështje që nuk me pëlqen atëherë, në ashta në një formë. Pak edhe nuk e në vetë sa duhet, nuk ka pas lirin e shprejes, fjales. Po, në fjallet e nusja, po edhe në përgjësit e gjenia femërore. Në një formë kanë qenë pak ma të shtypura. Nuk në pasat drejtë në lirijës e të shprejes e të veprimit. Tjesht me ta kanë qenë shumë ma të në nështrumë. Një qështje që po shqetson Rahimin është papunësia e lartë në vend. Ai thotë se kjo po ndikon në largimin e të rinjve nga Kosova. Ndërsa shton se kjo është një situatë shqetësuese. Më thonë realisht kjo është një aftë shqetësuese, ndalja të rive. Unë e bujë një krasim, kur kam qenë drejtor në shkollë, këna pas 596 nxënës, ndërsa sot e një të fshatë, diku i ka afërsisht as 250 nuk i ka. Kjo është një rëmje drastike dhe është një shqetësuese. Pse po ndodhë kjo, pse po vjen dhe i kjo? Mund me ndoj këtë është papunësia. E kërinë fakultetin rrinë të shpijë, ose e kërinë fakultetin shkonë punën të organizatët private, kompanit private, i mojnë më orë të tëra, nuk i paguën ndjerë sa së duhet, edhe në një formë kam fitu një përshtypë që edhe ata jenë binë që këtu s'ka almëri. Me që s'ka almëri, ja dhe t'ja pësujmë kërbetit për një jetë pak më të mirë. Pra ndaj, pak është punu në këtë drejtim për ndalën e të rive, sepse unë konsideroj e vlesek, ajo shka është ma rëndësishme, është papunësi shumë e madhe. Kush pëndoni që është fajtorë? Po fajtorë është qeveria, kush ka me ka. Qeveria duhet më orientu ma tje për një punësim. Sepse ma mirë është është me ezmi një rrugë që është shtunë në zhavarë e me punu të gjithë, se sa me ezë rrugën asfaltume e gjepet me postatë. Ta shme thonë, në aspektin tjetër nuk mujë me thonë që nuk është ma asë gjë. Është punu në infrastrukturë, në rrugë, në shkolla, gjitha këto. Po unë shka tasha e marë nësishmja, te punësimi nuk është punu. Nuk është të shdoshë me orientu pak edhe bugjeti, edhe toksa qytetore drejt krijimit të vendeve të punës. Se unë konsideroj se nëse të dy prind punojnë, ja dalin një testu me botë mirë në Kosovë. Po, lakmija mund tjetë, po e mund tjetë me një përqindje shumë më të vogël. Ato e që tash më herët, aja është kërësore, aja është thelpsore. Sepse një ri përshamë nëse nuk ka përshamë me dalë dikon një pare, ose martohet, s'ka mjetë financiare, është shumë problematike ti. Nuk mund është gjithmonë me qenë në nështrumë, gjithmonë me mendu qëka me bërë nesër. Si t'ja dalë njësë, hajde sot i dola po njësë si t'ja dalë. Unë t'asht nëse dytë punësuni në Kosovë, i marë ndiku një mjera, një meni mjera, mund t'ja dalë në dhe t'a bojnë një jetë. Një jetë kam kështu mesatare, se ju jetë e luksozët. Ndaj kjo elementi është elementi i papunësisë. Kretë kjo është ka këtën këtë tikje masive që është duke ndorë. Jemi në gjendit mjerushme. Sot ka marë kohë që njëse një thmi nuk mund është me takon kruk me piku ka felon në. Unë e di si ka esë, ka avancu kjo, tash një në të GPS-ën që qënë drejtë të shpia. Po bëham që në mjerim që s'ki me po një në për rrumë është ti. Bi 60% që të lëgjës tonë e të pshatët jënë që një jashtë. 40 që në kim rrënda. Pra ndaj është qëtësuse. Qëtësuse është edhe planifikimi familjes dhe numërin në cansë këtë tash. Përveç që në të ikë vazhdimi qdo ditë. Nuk ka muaj që nuk shkojnë 2-3. Veç kujt nuk i jepet rasti. Po mi dhe rasti jemi bindun që ka më zbrapë s'kaj, ka më zbrapë s'kaj. Kush duhet punohet për drejtim. Unë e tham, kam një bindjen time që ata që kënë lindë atje problemën është të kthejnë këtu. Ande pa që ka marrë koha, kanë me mbetë që të shumë, jo shumë larkë, kanë me mbetë vetëm pleshtë. Nuk e lënë një jetë kokësoz atje, një jetë që i ka gjithë të kushtët marrë. Unë e di që vendlindja është tërhejtë, përshka e thujnë ku i rëndë përshka në vend vetë. E di që ata e mërë mollë, por nëse vjen që tu dhe s'ko shka bën shka, edhe jetë e mërzitet më në fundë. Ndaj kanë ata sot kanë jetë luksoze kanë, kanë gjitha kushtat, gjitha rrethonat, për me jetu mirë. A i bëri apel të qeveria që të punoj në këtë drejtim, pasri me trendin e largimit, në vend do të mbesin vetëm mosha e tretë.